Në Bruxelles u mbajt një raund i ribisedimesh ndërmjet presidentit Kosovës Hashim Thaçi dhe atit të Serbisë Aleksandar Vučić me ndërmjetësimin e shefes politikës jashtme të Bashkimit Evropian Federica Mogherini. Të dy presidentët e cilësuan takimin si të vështirë, ndërsa shprehën besimin në mundësitë e arritjes së një kompromisi për një marrëveshje gjithëpërfshirëse, detyruese për të dyja vendet. Mollësisht njofton korrespondenti ynë Leonat Sheu. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi dhe ai i Serbisë Aleksandar Vučić i dhanë fund një raundi bisedimesh në një përpjekje të re për të siguruar një marrëveshje normalizimi ndërmjet të dyja paleve. Ndërmjetësuesja e bisedimeve, shefja politikës së jashtme të Bashkimit Evropian Federica Mogherini, tha në një komunikat se të dy presidentët rishikuan përparimin e bërë në diskutimet mbi kornizën e një marrëveshje të detyrueshme ligjore për normalizimin e plotë të marrëdhënieve ndërmjet dy paleve. Ata ranë dakord që të ritakohen brenda pak javësh për të vazhduar punën e tyre. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi tha pas bisedimeve se takimi ishte i shkurtër, por shumë i rëndë. Ka qenë një takim i shkurtë, ka qenë një takim jo i lehtë, mund të them shumë i vështirë, ndoshta më i shkurtë dhe më i rëndë prej gjitha takimeve që kemi zhvilluar në këto 6 vitet e fundit. Por përkushtimi im për të ardhmen evropiane është serioz, i përgjithshëm. Prandaj do të punojmë maksimalisht që të arrijmë marrëveshjen përfundimtare. Presidenti Thaçi tha se ende shpreson në përmirësimin e marrëdhënieve me Serbinë, por sipas tij procesi i bisedimeve do të shkojë duke u vështirësuar. Jemi të vetëdijshëm se dialogu nuk ka alternativë, por duhet të jetë e dinjitetshme. Mund të them për të dy vendet. Tash se si do sidhe Serbia është në autoritetin e tyre, por theksoj mendoj se sa ma herë që dirohen nga endrat e se kaluarës të kuptojnë realitetin që Kosovë është vend sovran, atëherë do ishte me interes edhe për ta. Dërsa presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić tha se bisedimet e sotme në Bruxelles ishin shumë komplekse dhe se sipas tij, palët kanë rënë dakord të vazhdojnë të kërkojnë një emërues të përbashkët të zgjidhjes së kompromisit dhe të ruajnë paqen dhe qëndrueshmërinë në marrëdhëniet midis Beogradit dhe Prishtinës. Presidenti serb tha se shqiptarët dhe Hashim Thaçi po kërkojnë njohjen e pavarësisë së Kosovës, por kjo sipas tij nuk funksionon kështu. Ai tha se zgjidhja vetëm është kompromisi dhe se asnjëra palë nuk mund të jetë plotësisht e kënaqur. Duhet gjetur zgjidhje që të dyja palët të jenë të kënaqura. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi po shoqërohet në Bruxelles nga kryeministri Ramush Haradinaj, kryetari i parlamentit Kadri Veseli dhe udhëheqës të partive në pushtet, të cilët janë takuar me zonjën Mogherini në një lëvizje që synon të konfirmojnë mbështetjen e bisedimeve. Një marrëveshje gjithëpërfshirëse për normalizimin e marrëdhënieve është kusht për të dy vendet për integrim në Bashkimin Evropian, por ende është e paqartë se çfarë mund të jetë ajo marrëveshje. Prishtina thot se ajo duhet të përfshijë njëjën ndërsjellje dhe antarësimin e Kosovës në Komitetin e Bashkuara. Beogradi që kundërshton pavarësinë e Kosovës kërkon një kompromis, por pa qartësuar se cili mund të jetë ai. Për zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë.